Ngritja e Komisionit Hetimor Beketi duket molla e radhës ku do të grindet Partia Demokratike me Partinë Socialiste. Majoranca pritet të zbatojë vendimin politik duke dhënë votat e saj kundër, çka pamundson hetimin parlamentar për gjyqin e humbur në arbitrazh me vlerë 120 milion euro. Por për konstitucionalistin Sokol Azizaj duket i papazuar në ligj. Nuk lën asnjë lloj dyshimi ose asnjë dileme nëse duhet një të apojojë një komisionet e marë, dhe detyrimi i shumicës a thjesht të kuvëndit është që të ngrejë komisionet e marë. Argumenti shumicës parlamentare është një shkresë avokaturës së shtetit e cila nënvizoj se çështja është ende në proces dhe mund të dëmtohen interesat e shtetit shqiptar. Është një argument i cili si i till nuk arrin dot për mua që të kapërzej dhe të justifikoj mos dakorsin për ta ngritur një komision të tillë. Marrë një opinion të tillë dhe ruajtja e rezervës për ta quajtur këtë opinion vendimarrës në karakterin ligjor, përbën një deformim të të mërshëm të raportit në disë institucionëve në Shqipëri. Të tëtë që sistemi parlamentar këtu në Shqipëri ka humbur në vlerën e vetë. Konstitucionalistët nuk ndajnë të njëjtin qëndrim sa i takon vlefshmërisë komisioneve hetimore. Unë mendoj që shpeshherë ngritja e komisioneve hetimore shërben si një motiv politik për të hedhur njerëzve një pëlhur për të thënë që ne po punojmë politikisht. Presim që të jetë ndryshe nga ajo siç në përgjithësi ka ndodhur me këto komisione, për të cilët jo rallë ka patur vend shprehja. Do të mbylloshin çështje çoje në një komision hetimor. Socialistët kanë dhënë dakordsinë për dy komisione të tjera, atë për zgjedhjet parlamentare të 25 prillit dhe inceneratorët.